Përshëndetje o njerës, mirë mëgjesi. Sa është mëgjes tani. Edhe unë sot kam vendos me bo një vlog. Vlogu është një dit në pishina. Po me kë? Një dit në pishina me Serena Sulen. Ta shi sa po jam nis me ike Serena. Ta shkoj ta morim Serenën. Edhe do ikim pishina. Ky vlog do ketë shumë gjonat bukra. Kështu që unë po iki ta marë. Ju fusi na i like, na i subscribe, futu dhe na i comment, na i ide për na i vlog tjetër. Unë të shem rrugës gjek për kësë rejna, kështu që opo, kjo rruga me gjopë, si është. Ja. Jemi këtu tek lagja prestigjose Peza Hills. Apo se ka Peza Hills. Nese, unë po ikit të Serena të shi, mos u largoni, sepse do ketë gjona shumë bukra. Mua! Da iku truni, se qeka dhe trafik. Unë du me ik shpejt të shi, tu ka trafik, a këpëta ti që bëhet? Nuk do të kishe trafik sot e lasë, sot ka vlogun Kallini me Serenën. Nese, së bëhet e bajat. Ja, sa kemi arrit të shi. Kjo golfim, ajo pensi Serenës. Edhe do ikim direkt për pishinë. Shive, kjo është pensi Serenës. Ajde, ajde. Përse këto sipër ka shpinë Serena. Këto më duhet. Nese, super hyrje. Ure, ku o Serena, lasa, erë dhe ti, kjo është vlaj Serenës të shi. Për ju që pëndishni, rio. Ku o Serena, la? Serena për zëllën atë u lyë, atë është një orë. A dhe pak, një orë gjysë, shtu. Dhe orë të lyë, këshu e kanë gosët, ma, që ti bësh? Ajo s'di gjohë, një nga marrë kartë, nga marrë gjullë lekt. Prej natit, 300 euro. Kuj ka gjullë? Free Fire? Po, diamante. Nuk e di Serena? Jo. Sa lek mund kej Serena ati brejnë? Nuk e di përzullë. Pa diti jem të t'filmu, ku t'shofi Serena vlogun, pëse ka për t'bo lafë. Jo, jo, nuk e di. O Serena, kjoti ka morë... Nuk e di, jo. Kjoti ka morë 300 euro, i ka bo kretë diamante. A qitë e nomin. Pa që atakës. Ja pra mi që takum dhe Serenën, kjo është takimi imi parë me Serenën se unë Serenën. Hello, yeah! Ja të folën të shqipër? Unë Serenën se kam përstaku ose jepa, ma si që kemi pasu i live e këshu. Edhe është një parë që takohemi live. Ta shi unë du me ndimin ta si jam mëjmë një live apo live në Instagram apo live qo? Live këtu, i mëjmë një. Edhe ti gjithë është të. Shumë në ndimin. Pra mish dhe... Emocione! Ne nështë do ikim... Emocione dhe... Pishina... Po pësaj... Desh me ikë pishina... Po në anulli incident se e pishinë e ishë gjithë e rezervu, me se nështë kishëm rezervu. Edhe pse të të hapshin rrugë ato gjithë për ne, po okej. Po ja, se s'ke që dati, u ka shumë mjesë, duke jemi qefë nësi. A e nga qifti famshë? A e nga qifti famshë. Edhe do ikim i nga pishinë nga tjetër. Do gjem një pishinë tjetër, po këtë gjem, në thua ju, hajtë. Qo dhe s'jemi dhejme, në përë, në kja të rrugët pas të tiqë. Shkëm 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 shkëm? Jo, sa ora 2 të shkëm qatë, që të më qatë? A më shkëm qatë dhe 5 minutë, kam qatë mërë. Shkëm i futin me qirë këpër berin, futin dhe ti të rujtë duhe? Të rujtë, bo, në me rujtë, pësë rujtë me lazer. Me lazer. Se ka lazer duhe. Edhe që të shkëm e thonë tjetër unë? Ta rujtë unë atë nushë, se i të këshëm më rujtë unë. E, hajte të, përska qasë u tove për me, në normalishtë s'ki që më të... Ehm, se me... Të shë, ka mund si më raqurë në destinacion, se në ju morë mend këti. Mi e përse të bëjmë mend qik të shë, që pëshinë e do i gëtë. Po, edhe, dhe bëjmë video në atjetë, pjesën tjetër. Bye, bye! Kësim dhe jere se kishëmi problem teknik. Problem teknik? Në amaroj... Si të tëjnë, bateria kamerës edhe të qemi duke se... Këj parkisi punon, nuk i punon këti. Pa. Mu më punon, këti nuk i punon. Edhe po, filmoj me telefonin e Serenës. Edhe ishim tek loja e... Jo, ishim të tojnë. Pa, si mana të tojnë a shuaj qati. Piiii, piiii.
Dhe me than, unë të thujtë e mi, po të marrë ta unë kështu, kush ka për t'i majtë tjetër. Pa, dreta, se ti e më famë shumë që përri. Po e më Serena Sula, u da dhe. Me da që ti e Serena Sula. A, pra, të shumë. Kalem ke, do bëjmë lojën e showbizit shqiptar. Do zjedi personaje, më do mund të vej. Unë do e vej Serena me disë dy personajeve, edhe Serena do zjedi. Fillojmë me të parën që e përmenin gjithë, a kupton? Kush pëlqen më shumë? Noizi apo Stresi? E di isha, o zot. Noizi apo Stresi? Të dy. Të dy? Sa? Klevio Serbiano? Se ti ndaj ato dy. Apo Izeti? Sa të Pantera? Klevio. Edhe Izeti, okej, se Izeti e ka kam si vera, se e ka mund verën, ka Izetin. Alex Gisha apo Finemi? Alex Gisha apo Finemi? Alexin e njof, edhe nuk mund t'i doja së të dy, se Finemi në kam qef, a kurto. Edhe Alexin e njof, që të sindaj të të asë të dy sindaj të të. Po më shumë nga gjithë showbizit shqiptar, kush për qenë? A kishë edhe një tjetër, kishë edhe një tjetër. Ku ma e menun? Kishë edhe një tjetër, mendim që ma fej, që na bloku vidja. Bë, kush për qenë më shumë? Me noja. Kallini apo unë? Ha? Kallini apo ti kusht tjetër të ashtë ti? Kallini apo unë? Ja, ti të tush edhe një emër tjetër që je i... Dë më than, i njejt në rjetë më te. Mi hajtë për tëmë. Kallini apo se për vokë? Se për vokë dhe kam i në atë në rrë. Qishtë atë e mërë unë, po Kallini në pëzësë. Falë se për vokë, rrë. Të duam shumë, po nuk të harrojë, rrë të shpisë që atë e që ake hek për të endë. Këtë lojnë, po mjëdhi me kaqë. Ja, bëmi qikë shopim tuke shopping. Të ama fashion. Të City Parku. Edhe të shi direkt për pishina. Ama i kështë. Ja, këtu në priti direkt menageri. Ja, si në bimë menageri, e shak. Ajna për qipë të thamë shumë ajo? Aj, shua park. A sa pukë, që jakë du si, ja shtetit, fix. E që ka e shtetit më shumë si përfiksit? Serena duke lu shalë. O Seren, bëj qik në telefin. Në telefin. Hajde. Ja dhe nodi telefin të ndëruar, mish. Aha. Që si patur një qitë. Bravo! Bravo! Dilë të që hajtë. Ej, hajtë të ikin, të kam sinë. Nuk ka me më të gjonë pishina, pa të ikin fare. So, unë jam shumë mërzitë se më ka bolla e dashra plak prej Serenës, që që vajtë trafi. Hajtë i shala pajtojë. Mirë dito, njerës! Përshëndetje, yje! Ne të shirë kina shenë pishina, po pishina kina filmu shumë pak pjesë, sepse ja po kina shenë video live, nga ka shku live i 20.000 veta, ja po kishe shumë njerës aty, ja po duke u la, ja po ne i këte... Selam fontat! Kështu që po bëjmë rrugës duke i këta që për shpi, po bëjmë nëj tip emisioni plus 18 me Serenën, dhe po thonë kalla majtë dhe ti ikin nga këtu. Ose ata që nuk... A mësë me kalamajtë shofër, po, mësë të bëgës. Ta që të bëj pyte si që bine të ke prive. Po. E emisioni prive. Vëtëm për prive. Po. Që se si ju falenderim që në ndoqët. Mësë mërësit. E, dhe... Falenderim që në ndoqët. Ta bëjm... Nga Queen of Twerk in Albania. Po, po. And the Kallin. Po. Pikala. Ta bëjm me gjona... Ta bëjm gjona dhe mod buga kështë që futi naj subscribe, naj like, naj comment. Edhe ju rujtë zoti gjithve, ju duam shumë. Edhe ju duam shumë. Ashtë të pojmë një video tjetë në live tjetë super, se në ajena më bluku për në zetë, për nështë t'i kina fajt neve. Vesh për ju, dashi së ajena duke nëjë një fragment kongës vetë, po jo fragment që manë fjallë banale. Jo fragment fjallë banale, pa mërë. 3, 2, 1. Po vjesë sërë në mami, Një fjallë? Ati fjallë banale, ti e dhe fjallë banale. Po, një fjallë këndon ti?
Këndër për problemin Serena, mami ju po dukeni fani. Fani për mu, hani, mu të hani kur vi unë bëhet tsunami. Jo artiste, jo hani, shkoni dimi keçani. Dridi twerk, twerk, e pojnë manzët se vulkani. Eeeej! Jo që ta kënashqen se emër. Ta shi edhe pësika po, edhe pësika po ajo. Bye bye!